Mësues i nivelit... Mësna kalën që kjo. Në asni përvjetor të qlirimit Kosovës nuk ka pas kryeministra të rajonit. Asnjë. 25 vjetori është shënuar, të më thënë ka qenë shënimi veçan. Në ardhë... Nuk ka lidhje, asnjë nuk ka qenë. Në i herë. Përmena një rast, një vit, kur një kryeministri rajonit, për jashtë të Shqiprin, ka qenë 25 vjetorin... Ka pas president. Nuk ka pas. Për festat e tjera, festën e pavarësis, po. Tjetër e pavarësis, tjetër e shlirimi. Tani më pasmi për një raport të fëqinsis. Mirë, për nuk ka pas. As një herë, na nuk nga pas raport ma të keqë me fëqinjët tonë. Në fakt, ma keqë ka qenë vitin e kalumë, se vitin e kalumë pritja e presidentes Vjosa Osmani është bojkotu nga ambasador të Kuintit. Bile përfaqësimi ka qenë në nivel sekretarsh, fix një vit më herët. Si vjet, ka një trop përmirësim. Me gjitha të, kryeministra Trajonit, udhëhec Trajonit, për 25 vjetorin e çlirimit, si vjet që nuk kanë qenë as për 24, as për 23, as për 22, as një vit tjetër. Tani, nëse e bojmë bashkë mandatin e Zotit Kurtit, kjo është... Harro Kurtin, e kemi për vjetorin. Po, në këtë raport, unë kështë të spikur raportin politik. Kjo është simbolik, ardhja atyre, delegacionet e vlo. Kjo është sigur se ma shumë e do në Albin Kurtin, ti se sa une. Nuk ka raporte këto personale, ka raporte politike. Ja, politikës, po flasim për... E di këtë raport, por unë kështë të spikur raportin politik që ka Kosova, të që roditën politikisht, edhe ata duhet me konstatu për shkakt ndërhyrjes politiket kryeministrit Kosovës. Ma shumë, kjo raport ka ndryshu. Ne kemi pas raporte jo institucionale me Bosnë e Hercegovinën si shtetë, po jo me pjesën e Boshnjakët dhe Kroatët, asaj që ata ka ndërtu. Përshka këtë roli cërbë në Bosnë e Hercegovinë, ose raportet me Malin i Zi, ka qenë këtë tjera me pavarësistët e Malin i Zi, se sa që osët. Dhe këto raporte të fëqinsis mirë kanë qenë njëra për i garancioneve që Kosova i ka dhonë statusin e vetë si kompromis politik, më sarani. Kompromisi i madhë politik i shqiptarëve të Kosovës për pavarësin e Kosovës ka qenë shkolla a parë e kompromisit të madhë për të ndërtu po që me popujt slavë në bashkësina ku jetojna, në regionin ku jetojna. Nuk ka pasbojt, sepse në parimit që ju në vendosë në politiken, në politiken e zhjithës problemit shqiptarve, jëtë Kosovës vetëm, po shqiptarve në ishë Jugoslavi është nërtu shkolla parë ka qenë Republika e Kosovës nëse nuk prishën kufit e Jugoslavisë në mbranshme, Republika e Shqiptarve nëse preken kufit e mbranshme të Jugoslavisë, e Republika e Shqiptarve që nënkuptan e Shqiptarët për dhe Kosovës, e 74, nëse jo Republika e Fadil Hoxhës, por Republika e Shqiptarve, edhe shkolla e tretë nëse prishën kufit e Jugoslavisë, atër Shqiptarët e kam pas opcion bashkimin në një shtetë. Dhe ky kompromis në shkollën e parë që është ofru, ka qenë burim i sigurisë dhe stabilitetit si kompromis edhe për poshtë slavë duke u qenë burim i stabilitetit, apo jo. Dhe është pranu.